Ndërkohë, para pak minuta që patët mundësi të ndiqnit në ekranin e ABC News, konferencën për shtyp të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ku në fakt është kreu zoti Alfred Balla, gjithashtu edhe gazetarët pranishëm për të bërë pyetjet dhe bëhet një bilanc për vitin 2022. Do t'i rikthehemi sërish punimeve të konferencës, po ndalemi tek disa zhvillime të tjera kryesore. Drejtori juridik i Ministrisë së Financave dhe noteri i arrestuar dy ditë më parë kanë dalë ditën e sotme para gjykatës në lidhje me masën e sigurisë. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave Arlin Gjokutaj është në spital dhe përfaqësohet nga avokatët. Lidhe me kolegun Ermal Via për më tepër detaje. Ermal, të përshëndes. Nëse mund të na thuash si paraqitet gjendja shëndetësore e ish sekretarit përgjithshëm të Ministrisë së Financave dhe çfarë ndodh në seancën sot në lidhje me masën e sigurisë. Në fakt, Arlin Gjokutaj, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave, prej dy ditësh shtruar në pavionin e kardiologjisë në spitalin Nën Tereza këtu në kryeqytet, pasi ka shfaqur probleme kardiake. Ndërsa ditën e sotme në ambientet e gjykatës kanë dalë vetëm dy persona të arrestuar, Fatmir Hoxha dhe Alban Reli. Fatmir Hoxha është drejtori juridik i institucionit të Ministrisë së Financave, personi i cili është përfshirë, po themi, në skemën e mashtrimit, në një skemë të përsëritur, po themi, nga Ilir Thana, një person i arrestuar në dhjetor të vitit kaluar, pasi në kundërshtim me ligjin, së bashku me Alban Rulin, personi i cili ishte përfaqësues i një zyre përmbarimore, kishin nënshkruar kontrata për të përfituar një shumë për rreth 1.2 milion eurosh për një magazin e cila fillimisht ka qenë në pronësi të Ilir Thanës, një person tjetër sikundër e përmenda i arrestuar në dhjetor të vitit të kaluar, pasi ka qenë kryi fundit i cili ka ngritur edhe skemën, po themi skemën e përfitimit të shumëve të mëdha monetare, pasi nëpërmjet duke përdorur Alban Rulin, personi i cili ishte përfaqësues i një zyre përmbarimore, ka firmosur një shkresë për simin e një pronë të cilin në fakt ky person pra shtetasi Ilir Thana nuk e zotronte sipas prokurorisë, por në kundërshtim me ligjin për një rivlerësim për mëzyrës përmbarimore të shtetasit Alban Ruli dhe më pas e ka dorëzuar në Ministrinë e Financave. Fillimisht është firmosur kjo shkresë nga përfaqësuesi ligjor i Ministrisë së Financave zoti Fatmir Hoxha dhe më pas i është përcjell sekretarit të përgjithshëm të ministrisë Arlin Gjokutaj. Edhe ky i fundit në fakt e ka pranuar, po themi, rivlerësimin e bërë nga studia përmbaruese Alban Rulit duke lëvruar më pas shumat monetare në emër të Ilir Thanës, duke kaluar ti të fundit një shumë për rreth 1.2 milion eurosh, por deri në fazën kur ka ndryer prokuroria, të paktën rreth 500 milion lek kanë kaluar për llogaritë i Ilir Thanës në kundërshtim me ligjin. Për këtë thot prokuroria e Tiranës, këta persona janë arrestuar dhe më pas akuzohen për shpërdorim detyre pasi kanë shkaktuar një dëm buxheti shtetit për rreth 500 milion lekësh. Ermal, çfarë ndodh me seancën për sa kohë u shkëput për pak çaste, domethënë për të rinisur sërish seanca për 60 minuta, një orë, diçka e tillë? Sigurisht ka nisur fillimisht në orën 9:30 minuta, më pas avokatët mbrojtës pothuajse të tre të pandehurve kanë kërkuar kohë gjykatës, një kohë për rreth 30 minutash, pasi nuk kanë kërkuar me dosjen, pasi deri në këtë fazë të hetimeve ata nuk kanë patur asnjë material në duart e tyre. Kërkesë në fakt të cilën e ka pranuar gjyqtari Regina Merlika, duke i vendosur një kohë në dispozicion për 60 minuta avokatëve mbrojtës. Më pas do të rinisë sërish seanca ku pritet të komunikohet masa edhe në mungesë për të tre personat të arrestuar. Ndërsa Arlin Gjokutaj ka preferuar që të mos jetë prezent në seancë, pasi sikundër përmenda ka probleme shëndetësore, por ka kërkuar që të përfaqësohet nga dy avokatët e tij mbrojtës, Genci Gjokutaj dhe Sokol Haziza. Ermal, faleminderit për këtë raportim.